në çështjen penale ndaj të pandehurët Samil Ushtoku, Rustem Rukulli, Recep Gjuta, Fatmir Mjoku, Ismet Hoxha, Skender Tahiri, Sheremet Jashari dhe Bajram Dibroni, të akuzuar për vepra penale pengim të dëshmisë apo të procedurës zyrtare, si dhe friksim gjatë procedurës zyrtare në bashkëkrye, nga neni 394 paragrafi 7 lidhur me paragrafin 5 dhe nenin 31, si dhe nenin 395 lidhur me nenin 31 të KPK-s dhe veprën penale pjesëmarrje në një grup të organizuar kriminal në bashkëkrye, nga neni 2-3 paragrafi 1 dhe 2 lidhur me nenin 31 të KPK-s, sipas aktakues së Prokurisë Speciale të Republikës së Kosovës në nshenjën PPS 6714 të datës 17/11/2016. Trupi gjykues vlerësoi se kjo gjykatë është kompetente në pikpamjen lëndore dhe territoriale për të vendosur në këtë çështje penale dhe se nuk ka nevojë për rihapjen e shqyrtimit kryesor. Andaj, duke vendosur për çështjen penale që është objekt shqyrtimi, trupi gjykues një zëri në emër të popullit merr këtë gjykim të pandehurit Samil Ushtoku, Rustem Rukulli, Recep Gjuta, Fatmir Mjoku, Ismet Hoxha, Skender Tahiri, Sheremet Jashari dhe Bajram Dibroni, me të dhënat e tjera si në shkresat e lëndës, lirohen nga të gjitha pikat e aktakues. Për shkak se veç runë qetësim. Për shkak se nuk është provuar se kanë kryer vepra penale, pengim të dëshmisë apo të procedurës zyrtare, si dhe friksim gjatë procedurës penale në bashkëkrye nga neni 394 paragrafi 7 dhe 5 lidhur me nenin 31, si dhe nenin 395 lidhur me nenin 31 të KPK-s dhe veprën penale të pjesëmarrjes në një grup të organizuar kriminal në bashkëkrye nga neni 2-3 paragrafi 1 dhe 2 lidhur me nenin 31 të KPK-s. Shpenzimet e procedurës penale mbeten në barrën e mjeteve buxhetore të gjykatës, si dhe refuzohet propozimi i prokurisë për konfiskim.